Mbrëm në Minhen është zyrtarizuar një fondacion me emrin e djalit të vogël që është vrarë në luftë nga Skënderaj, djali Leutrim Ahmeti. Është një fondacion që është iniciuar nga zoti Isak Neziri, një afarist i suksesshëm i yni në Gjermani. Ai ka ngritur këtë ide për ta, ta themeluar këtë fondacion për të ndihmuar fëmijët në Kosovë që kanë nevojë për të ndihmuar edhe studentë me bursa dhe prej mbrëm është zyrtarisht më tashmë ky fondacion me emrin e Leutrimit. Pra qëllimi është përkrahja e shkollimit të fëmijëve ose çfarëdo nevoja që kanë ata, por edhe për bursa të studentëve, të shohim se si ka me pas jetë e rrugëtim ky fondacion. Do të na njohë vetë zoti Isak Neziri nga Gjermania është në linjë tani me ne. Zoti Isak, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Ju përgëzoj për këtë iniciativë që keni marrë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Si e ideuat, si e keni pa nevojën për të krijuar këtë fondacion? Uh, po faleminderit për mundësinë, uh, pikësëpari kjo është uh, si ide ka është kriju në realitet që është në fushatën e kalume që kemi pas uh, gjatë uh, vitit 25, uh, në shkurt 25-ës dhe që nga prilli i këtij viti uh, jem angazhu në realitet na komplet me ekipin në Minhen që vërtet të realizojmë këtë andër, këtë projekt i cili vërtet më ka pushu në shpirt Dhe kam e kam ni në shpirt që ne duhet me bo diçka më shumë për fëmijët e Kosovës në këtë rast, për Leutrimin, po për gjithë ata të ramë në, në luftën tonë të fundit. Po, i pashë disa pamje që keni sjellë mbrëm nga ky takim, si ishte disponimi ja, i donatorëve, i sponsorëve, atyre që ishin mbledhur, ka shumë shqiptarë në zonën ku jetoni ju? Po, patjetër, ne jemi shumë shqiptarë në Minhen, në Bayern, po në gjithë Gjermaninë, në realitet, Fondacioni Leutrim Ahmetit e ka për qëllim komplet në Evropë të, të zgjerohet ma vonë. Për momentin në Gjermani dhe mendoj që disponimi ka qenë jashtëzakonisht i mirë, kem pas musafirë dhe miq edhe të komuniteteve të tjera, Kem pas edhe nga politika gjermane ku ata vërtet kanë shpreh gatishmërinë që brenda mundësive tyne çka do të jetë e mundur do na përkrahin na ndihmojnë. Qëllimi është që fëmijët e Kosovës të përfitojnë pikësëpari, por fondacioni të mbetet në jetë, të ketë jetëgjatësi Mendoj personalisht që ne duhet pikërisht për këta fëmijë të bëjmë më shumë, që të mbesin në historinë, që të kuptojnë pasardhësit tonë vërtet kush ka qenë Leutrimi dhe kush kanë qenë të gjithë Leutrimat e Kosovës, të cilët neve na kanë mësuar sot të kemi këtë liri. Sigurisht ata që do të përfitojnë nga ky fondacion do të lexojnë për Leutrimin, do të shohin çfarë ka ndodhur me historinë e tij. Patjetër, patjetër. Ky është edhe qëllimi që vërtet mos mbetet vetëm një bust, as mos mbesin në bust apo në letër, mirëpo për fëmijët e Kosovës, pasardhësit tonë, rinia jonë që të përfitojë nga kjo bursë, dhe automatikisht nënkupton që ata duhet të kuptojnë kush ka qenë Leutrimi apo Leutrimat e Kosovës, fëmijët e Kosovës, të cilët në luftën e fundit u vranë nga nga forcat armikut. Kjo është ideja, kjo është qëllimi, që të mbetet në po. histori, të mbetet në jetë. Sigurisht. Zoti Isak, si e ka pritur familja? Për ta është një një rikthim i kujtesës, por edhe një nder, besoj. Ë, familja ka pritur jashtëzakonisht mirë, ku unë jam falënderues në realitet pram në, në, në event kanë qenë dhe katër vëllezërit e Leutrimit. Ë, unë e përshëndes edhe një herë familjen Ahmeti, e posaçërisht nanën Shukri, e cila vërtet një zonjë e nderume, e cila na mundësoi që ne të marrim këtë iniciativë Dhe vetë fjalët e sajna që thuhen që po më duket që është djali gjallë me këto iniciativa dhe këtë vepër që të kuptojnë fëmijët e Kosovës, rinia, njerëzit e Kosovës, të gjithë, kjo është diçka madhështore. Dhe unë jam jashtëzakonisht falënderues për këtë mundësi. Sigurisht, zoti Isak, ju përgëzoj edhe një herë shumë për këtë iniciativë që keni marrë, është një barrë shtesë krahas punëve tuaja që keni të përditshme atje dhe por sigurisht që do të leni një gjurmë dhe ju me këtë nismë që keni iniciuar. Shumë faleminderit. Kjo është një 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 punë e cila kam marrë me shumë qejf, me shumë dëshirë dhe besoj e shpresoj që kjo të mbetet në jetë. Rrugët i kemi identifikuar të cilat janë ato në realitet që kanë me majtë në jetë këtë fondacion. Dhe besoj shumë që rezultati dhe ajo që kemi planifikuar është parapame do arrihet. Sigurisht. Faleminderit shumë në emër të krejt atyre që do të përfitojnë nga ky fondacion, uroj që të mos kenë nevojë shumë, por sigurisht kushdo që do të ketë nevojë, do të kenë një adresë ku mund të trokasin. Edhe një herë faleminderit për kohën edhe besoj që kemi me zgjeru edhe rrjetin e këtij fondacioni, keni me pas edhe hapësirën në median tonë edhe kudo besoj për ta zgjeruar sa më shumë ndikimin apo mbështetjen që ofron ky fondacion. Faleminderit shumë zoti Isak Neziri. Faleminderit juve, faleminderit shumë. Kënaqësi që u dëgjuam. Dëgjues të dashur po. ishim me zotin Isak Neziri, afaristin tonë të suksesshëm në Gjermani. Ai ka iniciuar e, për të themeluar fondacionin me emrin Leutrim Ahmeti në Minhen është zyrtarizuar mbrëmë ky fondacion që ka për qëllim përkrahjen për fëmijët në Kosovë kanë qenë edhe vëllezërit e Leutrimit atje siç tha zoti Neziri dhe është një mbështetje e gjerë tashmë për këtë fondacion dhe pritet synohet që të zgjerojë rrjetin e tij edhe në vende të tjera në Evropë e në botë kudo që ka shqiptarë. Do të kthehemi për pak me informacione tjera.